Përshëndetje, po më duket e majta fjallën që shikon për më duke, për përse edhe një video kësaj jove. Këtë heri kom të thirë dy ma doshrat e mija, ato të cilat nuk mëj me kalu jetën pa to edhe shqyrë zote që i kam, e këna me qyrë se cilat një ma mirë. Nëna, apo më motra. Mirë se ardhët. Mirë se më gjithë. E kom pas pak pështim mi bindë se do me thonë unë jo me kunder ta e këtyre dy jave, se nuk të dojnë një shka mirën, po ma më fëndë vendosëm edhe ardhën me bo se kush një një ma mirë. Shkojnë ma më vërko me pytin e parë. Qëfar shenje jam në horoskop? Bëllë më ka dukë një tregu pytin të një pytin të një. Po. Bravo, një. Gancar, ajmon statistikat, që hadi me mikëshu si datë të fitat. Krytja e dytë. Cida e lorë nuk më ka përqyë në shkollë filologa. Matematika. Dyja të kam fitu, ua. Ajo të isha që garen kini mi zhjetë krejt. Shpo si ti se po mhek shumë. Matematik. Pra, bati hova e kom posë, nuk më përqejke. Qësh më kanë tirë kërë më kone vopër? Deze. Dyja të janë du, ama forse kom kuptu do me kom pëse deze. A që ka që mirë do me kom të dyja. Deze, asë me nuk e ti të një fytje ma të shumë. E pëse ma një më kanë tirë deze? Kënë për vitri bëshin kaseta, e leze, o me leze, një kongë edhe shumë e bezeqme edhe te i konë shumë simpatike e vokër. E leze simpatike? Ate leze o konë simpatike, por e u kënu kongë. Leze qena. Për leze qena? Po, ame leze qena. Ani kështu rëftyrë në kam kuqa, mua kësë një leze qena. E ndjera. A mi kona ma shumë pisat, a pastat, a sa mënat e gjakovës? Sa? Sa mënat e sambe. O, veç unë e di, qësh e presa dhe të me shku të nona me më pështë dhe nga bëmbordi, sa mënat e mështë. Qësh e ka pas emrin e mision jemi? Express Road. I tregove me nga tyrës nga e bravo! Jo, une po hugje, se asë nuk më pëjtu. Në me tonë, 4 e 3. Qysh e tiri asë drejtë? Mësë. Bebë. Wow, ku ka dorë të qysh me menu do të pëjtjen. Cilat persona të famshëm i kom posë të famshëm. Ftyra publike i kom posë në klasën shkullë të mesme. Ti shkrujnë pra. Po dhe janë disa. Shkullë të mesme, ha? Po. Të më tjerë së më pëjtohen, së pëtë jasë në e gjithar. Nona, kështë të kam. Nona, wow. Më si kështë. Pëtë jo, nuk më pëjtohen, nuk pëjtohen. Kjo, artistja që të lunën. Qësha ka shpija që shë... Fjona. Edhe Fjona në kipasin të alfa. Fjona në bjene? Lavica. Ajë se s'ka në Lavica. Se konë shkullë e vërë nëse... Qësha në s'ka në... Dershta Islani, Morena Faraku... Fjona në. Bravo, dhe me thonë Fjona është musian që ka shpija, Bleta është aktore. E përshëndes shumë ka mamallë për koqën ti me të gusht. Morena Tarokën. Në me dojnë të vishë Morena. Po, jo asë pas me në që ka Bletën, asë Fjona në klasë. Kjerë në Bletën. Po, të masë ma në. Po, a. Edhe në filore dhe të. Së me në kujtë përshëndes. Ajë, sërë kam në ubi në kohës. Ajë. A dhe këpit të qërë, në është atë këpit të qërë. Në asë përso, në asë putë në këtë qërë. E kom një kronjë. E kom
kam një problem me kuca që unë e kam numrin 37.5, më thonë 37.5, as kuca si gje e le më këto që e pas kanë di që e kam me gjys. Shumë interesant. Qëpa në gjyre më përqet? Cila në gjyre më përqet? Mundet me ndru shi në më po... Shola, po që ta i që... Ja, nona, ka fitu se historik, kështë nuk ka përqim. E kuqe? I që shiko më gjithë dhonën ma bukre. Kuqe? Një nuk e di për gjithë mund dhe të zakonisht të kuqe. Roba i di që në kërën të ma gjithë kuqe në kërën të është. Unë po fulin tash ma është. E kuqe? Pikqyra është të dhe në kërën të është prekën. Sa shumë ma e modhe që për marë për mes marketing? Unë e ti, po a bëtë një shkëll? Ja, da është të e bëjmë një gjithë. Se normal se tregoj, veç. Ta është ha. Shtë. Na në s'ma po, në shola po. Ta thëmë që ta shëqë së të sëpijë. Shëqë që në të këti. Lësi të në këpavë. I kompost, i kompost. Natyra. A ma të shumë ma në një? Po. Isha të një gushë, e ka të shumë për jë. I të më shumë bëjore. Më shumë bëjë zarot. Pret, sot një për më pas, qëtë një pas për më për më bëjë. Pra, o. Na tira ka që po të dyshin bëllë, mamë. Kështë që në kështë. Okej. Edhe ato dy qika e një djona. Për ndryshë, se jena inspiru që të më prej në anës, mu më ka plëtu dëshira, po e vitë në ta shumë. Djet. Ani, ani. Se gjithë që shto për ma ndilëni. Edhe pytja në fundit, qka kom pas qef më bukur të ritma? Kam përkëshu. Farmaciste. Nënë e ka qëllu që farë dëshirë e kom pas farmaciste për të mëndë e këtë. Ja, s'ka pos. Në më pas një sëmbitje. E që absolut farmaciste ka pos. Në vëzret, po. O, ure as... Nuk më kujtu e ta se tje zë më të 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 E ka me me kjo që se bune. O, po dhe gjerë në të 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 A një jo, i në që në dy që një, që le ato? Po, më i hajde. Hajde. Që është përshtime të? Ta më kje. Dy. Dy, janë dy. Së të më bërësohë, të më të më rësfitu. E gjithë e lype kur të vi. Në shola... Ta më patë të gjona. Unë e shkruva ndryshe. Pa një dhe nëna shkru të dojnë në shkru gjuna në sëjkë është një e të po, një. Pitanë në zdi. Nona, nona, nona të më që vëjnë. Që e se fmi të jo pojnë. Që e se fmi të jo pojnë. Ka që është në kjo. Ka që në kjo vedjo me matë mirë atë një atë. Që e mirë në tjetër.